Ish presidenti Barack Obama po udhëton në shtetet e ndryshme të vendit, duke bërë fusha për ish nën presidentin Joe Biden. Roli i tij të godas verbalisht presidentin Donald Trump. Cili është argumenti i tij përfundimtar? Që njerëzit janë tepër të fiksuar me Covidin. E tha këtë në një nga tubimet e tij. Covid, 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 ankohet ai. Me ironinë e tij, zoti Obama po luan rolin e dikujt që sulmon në emër të kandidatit Biden, i cili po bën fushat me një mesazh uniteti, duke paraqitur veten si shëruesin e një vendi të përçarë. Normalisht kjo është një strategji që i lihet kandidatit për nën president. Por kur ke dikë që sulmon aq mirë sa Barack Obama dhe që duket më së i gatshëm ta luajë atë rol, pasi është më popullor dhe më i njohur se Kamala Harris, kjo është diçka që ka kuptim. It's a reasonable judgment call. Presidenti Republikan George W. Bush nuk ka bërë fushat për zotin Trump. First, let us remember, të mos harrojmë se ne kemi kaluar prova më parë. Pas 11 shtatorit, unë pash se si ky vend madhështor u ngrit si një i vetëm për të nderuar trimat, për të mbajtur zi me ata që mbanin zi dhe për të nisur detyrat e reja të pashmangshme. Në muajin maj, ish presidenti Bush publikoi një video mesazh uniteti në mes të pandemisë. Presidenti Trump u përgjigj në Twitter, duke kritikuar ish presidentin që nuk foli gjatë procesit për shkarkimin e tij. Në fushat kanë dalë tani fëmijët e rritur të presidentit. Some of you were probably Democrats. Disa prej jush jo shumë kohë më parë ndoshta ishin demokrat, por kjo parti ka ndryshuar aq sa nuk njihet më. Platforma e tyre paraqet një plan për ta shndruar Amerikën në një vend socialist, tha Ivanka Trump. He doesn't have the type of loyalty outside of his family. Familja e tij ka fituar një famë të dukshme gjatë këtyre viteve dhe duket se shumë njerëzve të bazës së tij u pëlqen të shohin djem dhe vajzat e tij në fushat. Në fushat janë edhe bashkëshortet e kandidatëve. Jill Biden është treguar mjaft aktive. Kur Joe të jetë president, nuk do t'i lexoni më lajme duke tundur kokën. Ndërkohë zonja e parë Melania Trump bëri paraqitjen e saj të parë në fushat të martër pas shërimit nga koronavirusi. Faleminderit për gjithë dashurinë dhe mbështetjen që na dhatë kur familja jonë u diagnostikua me COVID-19, tha ajo. Zoti Obama do të flasë bashkë me kandidatin Biden të shtunën në shtetin e rëndësishëm të Michiganit. Presidenti Trump do të bëjë fushat të premte në Michigan, Wisconsin dhe Minnesota me kandidat republikan që garojnë për në Senat.